përballë, sa liberishëm, don, un jam armiku ati. Ne si metaforë, me majë si metaforë. Ai nuk është, e ke mik po. Bashi nuk është. Ti e ke mik, mund të jesh nuk ka rëndësi. Ai voton për ty është. Ti e ke mik, ke kryetar po. Me mund të jesh. Po ç'a? O Mark, termi armik në politikë përdoret edhe në Amerikë, edhe në gjithë Europën. Nuk e ka gjuar. Jo, ç'a? Kurrizma është ekip botor. Në rastin më të ashpër përdor kundërshtar politik. Po ke pra normalisht ashtu. Normalisht ashtu është. Armiko. Po çive ka kjo me debatin zotin Nano? Tanë, po. Zonja Lala, të lutem, dhe çive ka me debatin, se po flisim për kanabizimin e vendit. O Nano, mbaro atë. Dhe gjithë politika shqiptare e kanë pranuar që ka pat problematik me kanabizimin e vendit. Kisha me ulë dhe kurbës time televizive, është kur jam përballë te dhe Basirit. Çfarë thua? E kanë kështu. Po më kanë, kur e ke? Kur e ke më kanë? Kur e ke bëgdallën? Kur e ke bëgdallën? Mos e lë, po çfarë është, po mos e zgjas. Ne kemi mbaruar atë që kemi mësuar shumë bej 100 partive, 100 shërbime. Po mos e ktheni. Po mos e ktheni se s'ka lidhje kjo. E di, ka dash dorë me emër për të cilën. Po mos u merrni mos e ktheni personale. Zoti Nano, unë i bëra disa pyetje zoti Tahir dhe kam pranë të tjera. Ai pyetjet normale i bën gazetarët. Po zoti Nano, unë i bëra disa pyetje zoti Tahir dhe kam ndërmend të bëj edhe plot të tjera sepse për këtë gjë ka ftuar zoti Fevziu. Nëse është, nëse pa pyetje ne shkojmë të bëjmë monologë. Flasi për çështje të cilat janë në hetim dhe e mirë kuptoj për shkak të formimit juridik që kam. Atëherë, përpara se t'ia bëni ju pyetjen, po ja po i bëj unë një pyetje tjetër. Zoti Tahiri, a ndiheni i shqetësuar? Po përse kam unë fjalën? Lutem, jo, po do ta them këtë gjë sepse ju bëhet, të lutem, dhe meqense pas ke kurbën e ulët, po e ngrem kurbën. Atëherë të shkojnë në nivele të lartë. Po nuk e ngresh, mjafto prania jo, çfarë ngresh? Zoti Tahiri. Po çon, ofensiv po ndonjë. Ne kemi të kemi ka se. Ne pasur mund bëjmë dhe unë pa edukat, të them në këtë mënyrë dhe nuk më mëngon shprehja, por mos e prish. Po. Thjesht po ju mushiroj në këtë pikë. Zoti Tahiri, a jeni ndier ndonjëherë i shqetësuar që të gjithë ndër